Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjekët janë mahnitur nga kjo lloj supe me qep, jashtë se çfarë kuron dhe pse ajo po përdoret nga të gjithë. Qepa është një nga ushqimet më të përdorura për mjekime natyrore, për shkak të benefiteve të saj të mëdha. Është diuretike, antiseptike dhe dobi prurse. Është gjithashtu shumë e mirë për shërimin e problemeve të veshkave, qofshin ato infeksione urinare, gur, mbajtje të lëngjeve të tjera. Ne do ju tregoj me një dietë e përdorur nga supa e qepës dhe duhet ta ndiqni për 90 ditë, e cila do ju ndihmojë të pastroni veshkat tuaja. Ju duhet të vini re se rezultatet janë shumë të mira. Te qepa ekzistojnë minerale të panumërta, mes tyre mund të përmendim kalciumin, bakrin, magnezin, kobaltin, hekurin, jodin, fosforin, squfurin dhe silikonin, ndër vitaminat që përmban janë vitamina A, B, C dhe E. Por si të pregatisni këtë supë? Për të pregatitur një supë me qep, ju duhet të vloni një qep për një litër ujë. Ju gjithashtu mund të shtoni disa copa majdanozi në supën tuaj për t'i dhënë më shumë shije dhe për të ndihmuar veshkat të pastrohen më thellë. Supa duhet të pihet me glënga të vogla në mënyrë që të funksionojë. Gjithashtu në momentin që e pini, duhet të jetë ngrohtë ose në temperaturën e dhomës. Mund t'i shtoni edhe pak lëng limoni për t'i dhënë një shije akoma më të mirë. Në fillim të ditës, përpiquni të pini 2 gota me stomakun bosh dhe pastaj prisni rreth 30 minuta për të ngrënë mëngjesin. Gjithashtu, mos pini më shumë gjatë darkës, sepse përndryshe do të shkoni në tualet shpesh dhe do të ulni gjumin dhe cilësinë e tij. Një nga gatimet më të mira që një udhëtar duhet të provojë gjatë një vizite në Francë është supa kremoze me 3 qep. Ajo është super klasike dhe pa yndyrë, e ngrohtë dhe shumë e shijshme. Por nuk është e thënë që të shkoni deri në Francë e të provoni, pasi mund ta përgatisni vetë në shtëpinë tuaj. Përbërësit që u duhen janë: një lugë gjethe me gjalp pa krip, një lugë çaj me ufull molle ekstra të virgjër, 700 gram qepë të kuqe, të qëruara dhe të grira hollë, 6 qepujka të njoma dhe të prera hollë, një presh i prerë në pjesë të holla, kripë dhe piper, 4 degza me trumzë, një deg rozmarine e freskët, një lugë gjethe me miell, 4 gota me ujë ose lëng mishi pa krip, 8 feta të holla buke të thekur, një lugë gjethe me barishte qepësh të grira hollë. Vendosi një tenxherë në zjarr dhe e ngrohni gjalpin dhe vajin e udhirit. Shtoni qepën, qepujkat dhe preshin. Gjithashtu shtoni kripën dhe piperin. I përzini me një lugë druri dhe mbyllni kapakun e tenxherës. E lini qepën të gatuhet pa u përzier derisa të zbuten dhe të marrë një nuancë të kafein të për 10 deri në 15 minuta. Më pas, hapini kapakun dhe përzieni qepën rregullisht derisa të karamelizohet për rreth 25 deri në 30 minuta të tjera. Nëse qepët ka në tendencë të ngjiten në fund të tenxheres, mund të shtoni një lugë gjethe me ujë dhe të rrisni dozën e saj. Hidhni miell si për qepëve dhe i përzieni për 3 minuta. Shtoni lëngun e mishit të viçit dhe 2 gota me ujë bashkë me degët e rozmarinës dhe trumzën. Ulini temperaturën dhe lini përbërësit e supës të zjenë deri në 25 minuta. Më pas i qeni rozmarinën dhe trumzën, fikeni sobën dhe shtoni krip dhe piper. Ndizeni furën. Supën hidheni në pjata përkatëse, nëse cilin prej tyre hidhni 2 feta bukë të thekur dhe djath. Vendoseni pjatën në furrë dhe mbajeni derisa djathi të shkrihet dhe të marrë ngjyrë të kafeinë për rreth 1 minutë. Shtoni barishtet e njoma të qepëve dhe servirni. Kjo supë kombinohet shumë mirë me sallata dhe barishte dhe panxhar. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Qepa ka shumë përfitime për parandalime dhe trajtimin e sëmundjeve të ndryshme, sa që shpesh konsiderohen si ushqime medicinale. Konsumimi qepëve të papërpunuara është i dobishëm, për dhe ato të gatuara ndihmojnë në forcimin e imunitetit dhe shëndetin e përgjithshëm të njeriut. Por, cilat janë vlerat e qepës? Qepa është një burim i pasur me antioksidant. Ajo është një burim i pasur me squfur, aminoacidi nevojshëm për sintezën e proteinave. Qepët forcojnë imunitetin. Ato mund të ndihmojnë në uljen e kolesterolit dhe presionit të gjakut.
Ato pengojnë gjithashtu dhe forcimin e arterieve. Përmirëson elastinën e enëve të gjakut, parandalojnë disa lloje të sëmundjeve dhe mund të ndihmojnë në rregullimin e nivelit të sheqerit në gjak dhe detoksifikojnë trupin. Qepa e kuqe përmban një sasi të lartë të antioksidantëve dhe flavonoideve, ndërsa qepa e verdhë ose e bardhë, ato janë një burim i pasur i kuercetinës. Kuercetina është një antioksidant i fuqishëm me veti antiinflamatore, që ndihmon në luftimin e sëmundjeve kronike, siç janë sëmundjet e zemrës, dhe është dobishëm për eliminimin e radikaleve të lira në tru. Për shkak të sasive të larta të vetive antioksiduese që gjenden të qepët të kuqe, në krahasim të bardhat ose të verdhat, qepët e kuqe ofrojnë mbrojtje nga më të mirat ndaj dhojeve të caktuara të sëmundjeve, si ato të stomakut, kolesterolit, të gojës, të laringut, ezofagut dhe të vezoreve. Për përfitime më të mëdha, rekomandohet që të paktën të konsumoni 3 qep çdo javë. Qepët gjithashtu kanë veti antiinflamatore. Qepët veprojnë si antioksidant shumë të fuqishëm, që stimulojnë përgjigjen imune dhe ulin inflamacionin në trupin tonë. Qepët janë të mira dhe si detoksifikues. Qepët janë të mira përsa i përket qufurit, i cili ndihmon në lehtësimin e procesit të detoksifikimit në trupin tonë, duke hequr toksinat dhe metalet të rënda. Përmirësojnë imunitetin. Qepët janë një burim i pasur me vitamina C dhe fitokimikate, të cilat ndihmojnë në forcimin e sistemit tonë imunitar. Vitamina C është një vitaminë thelbësore e tërheqme në ujë, që trupat tanë kanë nevojë për ta bërë kolagjenin. Kolagjeni është një lloj proteine që luan një rol në shërimin e plagëve dhe forcimin e imunitetit. Qepët rregullojnë nivelin e sheqerit në gjak. Qepët janë një burim shumë i pasur i biotinës. Përveç se është e mirë për lëkurën dhe për flokët, biotina ka shumë ndikim pozitiv në shëndetin tonë. Njëra prej të cilave është luftimi i simptomave që lidhen me diabetin e tipi 2. Qepët ndihmojnë në uljen e kolesterolit. Qepa e papërpunuar gjithashtu nxit prodhimin e HDL-s, që është kolesteroli i nevojshëm për shëndetin optimal dhe zvogëlon rrezikun e sulmit në zemër dhe goditjeve në tru. Qepët ulin presionin e gjakut. Squfuri që gjendet te qepa vepron si ollues i gjakut natyral dhe parandalon koagulimin e trombocideve të gjakut, gjë që mund të ndihmojë në uljen e presionit të gjakut dhe rrezikun e sulmit në zemër ose goditjes në tru. Kuercetina është një përbërës i fuqishëm dhe antioksidant i mirë, i gjendur te qepët, dhe mund të ndihmojë gjithashtu për të zvogëluar rrezikun e sulmeve në zemër dhe goditjeve në tru, duke parandaluar ndërtimin e plagave në arterjet tona. Qepët janë një ilaç natyral për të vjedhat dhe një antibiotik i përgjithshëm që stimulon sistemin imunitar. Ka veti antibiotike dhe antiseptike, dhe kuercetina, e përbërë te qepa, është një antioksidant që ndihmon trupin të luftojë radikalet e lira. Lëngu i qepës është një ilaç i shkëlqyer natyral për trajtimin e problemeve të frymëmarrjes. Qepa ka veti të ulë nivelin e kolesterolit, të luftojë artritin, që është një antioksidant, lufton diabetin, fal komponimeve të tij si squfuri. Qepa gjithashtu mund të zmbrapsë infeksionet nëse fërkohet në lëkurë, mund të nxisë rritjen e flokëve nëse fërkohet lëngu dhe mund të parandalojë ndryshkun. Amerikanët vendosën të përdorin atë si një trajtim për ftohjen dhe për gripin. Organizata Botërore e Shëndetësisë gjithashtu njohu aftësinë e qepës për të lehtësuar kollën, bronkitin dhe infeksionet e frymëmarrjes. Ka shumë përdorime që qepa mund të ketë për shëndetin tuaj. Ajo mund të përdoret për dhimbjen e barkut tek fëmijët, pasi mund të vlohet qepa e grirë në ujë. Lejeni të ftohet dhe kulloheni dhe ja jepni fëmijës nga një lugë çaj qepe çdo orë, dhe i rësa i të ndihet më mirë. Ajo mund të trajtoj dhimbjet dhe infekcionet e veshit. E pris një qepën dhe e vendosin në një qorape të hollë. E vendos një qorapen me qepën mbi vesh dhe mbuloni kokën me kapuç për të mbajtur qorapen në vend. Hiqni kur dhimbja është zhdukur. Vendos një fetë qepën në plagë dhe e mbuloni me një fasho. Gjakderdhja do të ndaloj me një herë. Ajo gjithashtu vepron si një antiseptik për plagët. Ajo mund të përdoret edhe për kallot. Merrni një qepë të madhe, e prini atë dhe më pas e qironi. Zgavrën që është krijuar, rithni disa lugë gjethe me mjalt dhe lejeni të pushojë për disa orë. Ko qepa do të krijojë lëngun e saj, i cili do kombinohet me mjaltin
dhe do krijoj një shurup shumë efikas i cili do të duhet të merret një lugë në çdo orë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tuaj.